Simba, të lutem, ki mëshirë për mua, të përgjërohem. Ti se meriton të jetosh. Simba, unë jam i familjes. Hienat janë armiqtë e vërtet. Ishte faji i tyre, ideja e tyre. Pse duhet të besoj ty? Çdo gjë që më ke treguar ka qenë gënjeshtër. Çfarë ke dërmat të bësh? Si mund të vrasësh çaçan tënd plak? Jo, Scar. Unë nuk jam si ti. Oh, Simba, faleminderit. Je fisnik vërtet. Do ta shlyej gabimin, të jap fjalën për këtë. Si mund ta vërtetoj? Do bëj ç'të duash ti. Vrapo. Ik që këtej, Scar. Dhe kur mos u kthe. Mirë. Natyrisht. Si të dëshironi ju, Mother... Se ishim armiq. Po, edhe mua është të mutok. Et? Jo, më lini të shpjegohem. Jo, nuk e kuptoni, nuk desha të them. Jo, mos! Mos!